Rruga e unazës së madhe të qytetit të Vlorës, me sa duket nuk po gjen qetësi, është i vetmi segment rrugor në qytet, i cili sa po mbyllet një grop, sa po mbyllet një kanal, hapet një tjetër. Kjo situatë ka vazhduar e tillë për gjatë viteve të fundit, ku për fatin e keq kryesisht të banorëve të zonës dhe drejtuesve të automjeteve, aty kanë kaluar disa projekte madhore, të cilat kanë sjellë dëmtim dhe shkatërimin e segmentit rrugor. Vite më parë, aty përfundoi së realizuari një projekt për vendosjen e rrjetit të kanalizimeve. Për të paktën 2 vite, segmenti rrugor u ça mes për mes për të futur në brendësitë e saj rrjeti i kanalizimeve. Pas përfundimit për këtë projekt, i gjithë segmenti rrugor u rehabilitua duke u kthyer në gjendjen e tij optimale. Vetëm pak muaj, kjo rrugë gjeti qetësi, derisa aty të fillonte një tjetër projekt madhor për Vlorën, por shkatimtar për këtë rrugë. Projekti për vendosjen e rrjetit të ri të ujit të pishëm ka bërë që për drejtuesit e automjeteve dhe banorët e zonës të rikthehet sërish makthi i segmentit, i cili ka qenë thuajse i shkatruar për gjatë gjithë kohës. Si pjesë e këtij projekti, vitin e kaluar, rruga e unazës së madhe në zonën e centrales u ça në njërin anë të saj, teksa në brendësitë të saj u futën linjat e reja të ujit të pishëm. Segmenti rrugor mbeti i hapur me kanale të tilla mes për mes për shumë muaj, teksa në muajin e shkurtë të këtij viti nisi aty rehabilitimi i pjesës së prekur nga ky projekt. Por kur u mendua se segmenti rrugor ra në qetësi më në fund pas disa vitesh, ndodhi krejtësisht e kundërta. Firma e cila po realizon projektin e ujësjesit të Vlorës nisi të çajë sërish segmenti rrugor në të gjithë gjatësinë e tij, por këtë radhë duke u hedhur në anën tjetër të rrugës. Rruga e unazës së madhe do të çahet tashmë në të gjithë gjatësinë e saj, nga bishti i kallëdromit deri në ujin e ftohtë, teksa në brendësitë e saj do të vendosen për banesa dhe bizneset në anën tjetër të rrugës tubacionet e ujit të pishëm. Punime si zakonisht kanë nisur në një periudhë me fluks të lartë të lëvizjes së automjeteve dhe kur jemi saktësisht një muaj e gjysmë larg çeljes zyrtare të sezonit veror. Punime sigurisht që do të zgjasin për shumë kohë, duke sjellë më pas një sër anomalish në qytet, të cilat ndikojnë në ngadalësimin e trafikut rrugor.